Je trashëgimtare në familje të ngritur dhe mban burr Romeon. Alexia Peleshi nuk përmbahet ndaj ndjekësit. Shkruan këtë koment. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi u përfolëm për një kohë të gjatë, ishte Alexia Peleshi ajo që konfirmoi lidhjen me Romeo Veshaj duke folur publikisht për të. Bukuroshja tha se Romeo ngjan shumë të atin e saj, Niko Peleshi, dhe zbuloi se është shumë xheloze për të dhe shpesh egzageron me skenat. E vërteta është që Romeo e dua shumë, e dua me të gjithë forcën që kam për të dashur dikë. Ai është një nga ato njerëz që në lutjet e mia është në fund të ditës. Falenderoj Zotin që është në jetën time. E dua sepse më kujton babain tim dhe për muaj është njeriu më i mirë në botë. Së fundmi ajo ka postuar një foto ku shfaqet shumë elegante pranë një pianoje. Nën tingujt e një pianoje, në mbrëmje u përhumba. Ka shkruar Alexia dhe komentet kanë qenë të shumta. Mes tyre një ndjekës e akuzon se ka zgjedhur në krah të ketë Romeon kur vjen nga një familje kaq e ngritur. Ti je një kukull, je kaq e bukur dhe trashëgimtare një familje të ngritur. Nuk e kuptoj se si e mban për burr Romeon.